Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Përshëndetje, sot do të përgatisim një drek të thjesht me mish pule dhe me erza. Për këtë recetë na duhen gjoksi pules të cilin ne kemi coptuar në copa të vogla, na duhen 2 kokra qep, disa thelë pinj hudhër, 2 kokra domate dhe erza sipas dëshirës, kri, piper, kumin, curry dhe erzat e tjera që do t'i shikoni në vijim. Mishin e pulës, ashtu si që kemi, në copëzat e vogla, e vëmë në tigan që të filloj të thahet dhe të skuqet letë. Pasi mishi fillon të thahet dhe të marrë ngjyrë të bardhë, atëherë lëmë pak sa të skuqet të marrë një ngjyrë. Ndërkohë, presim qepët në katrore të vogla në kubik. 2 kokra qep të mëdha i presim në tavolinën e punës dhe i hedhim në tigan. Këtu do të shtojmë dhe vaj ulliri, 4 lugë gjelle vaj ulliri dhe do t'i ka urdisim lehtë derisa qepat të zbutet. Shtojmë pak kripë që të ndihmojë këtë proces. Dhe vazhdojmë me ka urdisjen e qepës. Pas qepës do të hedhim edhe domatet. Ne ndërkohë do t'i presim edhe pak hudhra, do t'i hedhim për shije. Qërojmë disa thelpinj hudhër dhe i grim në copëzat të vogla, ja hedhim sipër pasi shohim që qepa është bërë gati. Hudhra i jep atë aromën karakteristike dhe ka një shije perfekte. Nëse nuk e preferoni, atëherë nuk ka asnjë problem nëse nuk e hidhni. E grim edhe hudhrën imët në copat të vogla. Nëse keni atë pajisjen që shtypim hudrat, atëherë mund t'i përdorni që të mos i bëni duart pis dhe t'i mbajnë erma atë pajisjen për shtypur hudrat. Hudrat i hedhim sipër në tigan aty ku po skuqim qepën me mishin e pulës. Në këto momente, kur fillon të skuqet dhe të marri një kaurdise edhe hudra, lëshon aromën e saj. Tani, ne do të grim domatet në copat e vogla, i presim në kubik të vegjel, domatet mund t'i lini me lëkurë ose t'ja hiqni sipas dëshirës. Domatet i hedhim sipër mbi tigan dhe e lëm ashtu derisa të zbutet domatja dhe të lëshoj lëngun e saj. Do t'i shtojmë krip, piper të zi edhe erza të tjera. Do t'i shtojmë rigonin, kuminin, pak kumin. A i ka një aromë fantastike dhe është shumë i shijshëm në mishrat, në gatimet me mish. I hedhim pak curry, pak kumin, piper të zi dhe rigon. Ndërkohë, nëse ju shijon, mund t'i hidhni një maj lugë kafeje me kanell për t'i dhënë një aromë tjetër karakteristike. Në fund, t'i shtojmë pak ujë, në mënyrë që ta lëmë qepën dhe domatën të zbuten dhe të lëshojnë shijen tek mishi. Mishi të marri aromat e të gjithë erëzave. Ne juftojmë gjithmonë të na ndiqni në YouTube-in tonë super shëndetshëm me receta të reja super të shëndetshme. E kur të shëroj uji, atyre është gati. Ja dhe një dreke thjesht me mish pule, me qep domate dhe erza. E shërbejmë në pjatën tonë dhe thjesht me një copë bukë edhe dreka është gati. Dhe mos harroni të na ndiqni në Facebook në Gatuaj Shëndetshëm. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.